Po, detyra e një personi që punon pa të nëshmirë është sikur detyra e mjekut, më parim. Nëse ti vjen me blej një pronë, do shme u tregu sa ma i sakt me kërkesën tonë, mënyrë që agenti i shitjes me ditë ta man sakt ti qa po dënë. Dhe më thonë që parën tonë me që venin e duhun. Mënyrë që parja jote me pas vlerë nesër. Se ti mund është edhe vetë me shku, po së bëzojmë se këtu të na problema i madhë është që s'ka legjë, po mendoj të patë në shmërive, po në bazat, së bazat, mirë besimit. Shën ti ma besën mu pronë, në po mendoj qatë pronë që ti ma kejë, në me prezentu sa ma mirë, edhe që klienti kur dhjenë mundo prapi i knaqen. Mirë po ti mund është mu mere edhe vetë me shqitin e saj. Më thonë mund është me qitë ndaj plakat ose në përmeq e gjana tjera, mirë po shqitja e saj mundet me u vanu. Kështu që sa ma i kjartë me konë klienti që kërkon me bli një pronë, as ma sakt mundet me e gjetë një pronë të mirë që fara ajtë dënë. Se ti mund është që thojnë mi njofë në ashtat disa persona, mirë po agenti pa të nëshmëris e nje kej tregun. Kështu që kur ti ja tregon sakt që ka ti dënë, edhe din me tregu sakt që cila pronë është e përshtashme për ty.